Na nuk pëndohemi për gjithmonë. Na një dërshë. Tajtën e kena sonë, se më besoj që kena me përfundu shpejt. Edhe, vjosa është pak e bajatshme. Në kanë rej para klientve, mjë omza. E qka, qka kinë syu, Milat? A je e sigur që je mirë? Bërim, mjën shumë keshë, por rezultatet nuk kanë dalë të mira. Thu se analizat e mija s'kanë dalë mirë, doktor. Mos u qoni prej vendeve, se ta zhvje arsimtuarja tjetër, e në është jemi prapë. Shko dhe mojë mësimi. Sot së më majtë mësimi në zasë. Në vdi momene që s'po duhe më përdo për shkak me ja. Pse zemra e me? Tani se ka me jetu me babin tash. Po, se s'ka me kanë, babi do t'me manë. Do më thonë zdina i sëndi o dzuti që është këto. Jo, jo, rrë pa më rakë, dhe atos se më rrësh njëri. Apelojmë këto ditë takuemi dikun edhe shkote kemi më muhabit. Herë, nisu! Kume s'pi probe ta farë për visa, visa e ta. I ki probleme, babë. Vone punën me dalë kur dalë që vazhdoj mjetën. Atë në gubëtar. Unë për ju i gjë, babi, për ditë. Pa apet po vinë të anë, po më gacë mojnë, po më shpinë.